Shenjat e urisë dhe lodhjes dallohen lehtësisht në portretet e nëntëgrevistëve në Zharrës. Nga grevuria po shndërrohet në një akt kërcënimi për jetën e secilit. Mu më intereson që të vdes tu me shokët e mi, nuk më intereson asgjë tjetër. Ata presin një përgjigje për kërkesat e tyre, në të kundërt do të refuzojnë ujin dhe serumet. Nga ora 3 tujt e ndërpresim ujin edhe ndihmën mjekësore. Nuk do pranojmë asgjë më. Kjo është greva e dytë brenda 30 ditësh që banorët e Zharrës ndërmarrin për të kërkuar ndaljen e shpërthimeve nëntoksore nga kompania Bankers Petroleum. Nuk më intereson fare dhe edhe se vdes sot, nuk më intereson fare. Me qenë që qeveria nuk po vë dorë, nuk më intereson fare. Sot e vëmë pas orës 3, do ndërpresim pirjen e ujit të çdo lloj lëngu, nuk kërkojmë as ndihmë mjekësore. Mundësisht po në shishe benzinut. Ta mbyllim këtë histori. Brenda mjedisjeve të këtij lokali, nëntë banorë të fshatit Zharrës janë ngujuar prej 11 ditësh në grevurie. Përballë indiferencës së autoriteteve, grevistët kanë vendosur që nga sot të refuzojnë ujin dhe ndihmën mjekësore. Operacionet naftëzierse që mendohet të jenë shkak i lëkundjeve të tokës në fushën naftëmbajtëse Patos Marins kanë dëmtuar qindra shtëpi në fshatrat Zharrës, Belin dhe Marins, duke i bërë të pabanueshme.